Të mbledhësh kanaçën në kazanat e mbeturinave çdo ditë. Kjo është vetmja mundësi për të jetuar për këtë të moshuar edhe në këto ditë të thata dimri. Shumë e vështirë është vështirë jetesa. Keni për të ngrohur në shtëpi? Jo, nuk kam. Nuk kam. E moshuara jeton në lagjë numër 15 së bashku me djalin e saj, i cili është invalid dhe do duhet të përfiton të pensionin e plot. Për kujdesje, nuk e merë për kujdesje, se pse nuk e merë, se nuk e ka dhanë qeveria. Aty thot invalid i plot, grupi plot edhe i, pa hafat. Dhe më dhe shërbimi social pa hafat. Në pritje të një zgjidhje dhe mbështetje nga institucionet përgjegjëse për gjendjen e vështirë në cilën ndodhet, kjo moshuar del çdo ditë për të mbledhur kanaçën në kazanat e mbeturinave me qëllim që të siguroj bukën e gojës. Po nuk është ftohtë që ju të ditni tani në burrë? E përshtatshme nuk është, po do dal nga e keqja për bukën e gojës.